kënaqësi e veçantë për të uruar sot të gjithë besimtarëve myslimanë. Zoti do pranoj sakrificat, agjërimin dhe lutjet e tyre për gjatë muajt bekuar të Ramazanit. Dhe shpresa letë rritet dhe të forcohet në zemrën e çdo shqiptari, e sidomos të trinjve dhe të fëmijëve të këtij vendi, për një të ardhmë më të mirë për të gjithë së bashku. Faleminderit.